Avokati popullit dorëzoi dy rekomandime drejtuar prokurisë së rrethit gjyqësor Lezhë. 1. Rekomandim për fillimin e hetimeve në ngarkim të drejtorit IEVP Lezhë e tjerë për veprën penale kundërshtimi punojësit që kryer një detyrë shtetërore ose një shërbim publik. Rekomandim për fillimin e hetimeve në ngarkim të antarëve të komisionit pritjes të IEVP Lezhë për veprën penale të shpërdorimit detyrës. Avokati popullit ka regjistruar me ankesën e një qytetari nga rrethi Shkodrës, I cili pretendonte se ishte keqtajtuar fizikisht nga forcat e policisë së shtetit. Pas hetimit administrativ të këtij rasti, nga ekspertët e institucionit avokatit ton, u konstatua se pretendimet e ankusit ishin të bazuara. Ndonë se shtetasi para burgosur ishte me shenja dhune dhe I shoqëruar me një kartel mjekësore nga komisariati policisë Shkodër, antarët e komisionit pritës të kësaj IVP-je nuk kishin kryer detyren konform akteve normative në fuqi, për të pasqyruar në regjistrin përkatës shenjat e dhunës ndaj tij dhe rrethanat e ndodhjes së saj.